I nderuar Kryetar i Kuvendit, Të nderuar deputetë, E vlerësoj këtë interpelancë, sepse na jep mundësinë të flasim për një nga fushat më të ndjeshme të sistemit shëndetësor, kryesisht onkologjinë. Dua të them që në fillim se nuk do të përdor retorikë politike dhe as do të shmang përgjegjësinë, sepse kur flasim për kancerin, nuk flasim për statistika, flasim për njerëz, për familje, për kohë, që shpesh është jetike. Por, po aq e rëndësishme është që diskutimi të jetë i bazuar në fakte, të dhëna, por dhe në drejtim të zgjidhjeve, jo vetëm në perceptime apo, në rastin më të keq, dezinformim të plotë. Sot dua ta strukturoj këtë përgjigje në tri pyetje të thjeshta: ku ishim, ku jemi dhe ku do të shkojmë? Për shumë vite shërbimi onkologjik në Shqipëri ishte i përqendruar pothuajse tërësisht në një strukturë të vetme, që krijonte një zinxhir problemesh që i njihni të gjithë: pacientë që udhëtonin nga e gjithë Shqipëria drejt Tiranës, mbingarkesë për mjekët dhe infrastrukturën, vonesa në diagnostikim dhe trajtim dhe, mbi të gjitha, një ndjenjë pasigurie për pacientin. Problemi nuk ishte vetëm mungesa e burimeve, por mënyra si ishte organizuar e menaxhuar sistemi. Sot kemi një realitet tjetër. Shërbimi onkologjik është i organizuar në një strukturë shumënivelëshe, me një objektiv të qartë: ta çojmë shërbimin më pranë pacientit dhe ta bëjmë atë më të standardizuar në të gjithë vendin. Në nivel terciar shërbimi onkologjik ofrohet kryesisht pranë Qendrës Spitalore Universitare “Nënë Tereza” për të gjitha diagnozat, Qendrës Spitalore Rajonale Tiranë “Shefqet Ndroqi” për kancerin e mushkërisë. Së fundmi, në kuadër të autonomisë menaxheriale, po funksionon njësia e kimioterapisë pranë Spitalit Universitar Obstetrik Gjinekologjik “Mbretëresha Geraldinë” për një numër diagnozash gjinekologjike. Si ministre në pozicion dhe mjeke në profesion, dua të jem plotësisht transparente në argumentet e mia. Më konkretisht, organizimi i shërbimit onkologjik bazohet në ekipe multidisiplinare, ku çdo pacient vlerësohet dhe trajtohet nga kirurgu onkolog, kimioterapeut, radioterapist, onkogjinekolog dhe specialistë të imazherisë dhe anatomisë patologjike. Ky është një standard modern, që garanton vendimmarrje të koordinuar dhe cilësi më të lartë trajtimi me pacientin në qendër. Gjatë këtij viti, 35 stafe mjekësore janë shtuar për forcimin e mëtejshëm të kapaciteteve. Vetëm gjatë vitit 2025, në spitalin ditor onkologjik pranë QSUT-së janë trajtuar mbi 21 000 pacientë, shifër e cila është të paktën e krahasueshme me shumë qendra prestigjioze europiane. Çdo ditë marrin shërbimin e kimioterapisë rreth 90 pacientë, ndërsa në radioterapi 140 pacientë e në ortovoltazh 25 pacientë. Sa i përket kohës së pritjes, biopsitë dhe përgjigjet histopatologjike realizohen zakonisht brenda 2 deri në 3 javë, kohë kjo më e shkurtër se në shumë institucione mjekësore europiane. Ndërhyrjet kirurgjikale kryhen në intervale të ngjashme, kombinimi i kimioterapisë apo radioterapisë shpesh realizohen brenda javës. Këto janë intervale të kontrolluara dhe në përputhje me standardet e menaxhimit klinik europian. Por pikërisht kjo ngarkesë e lartë është arsyeja pse kemi ndërmarrë reformën e decentralizimit të shërbimit. Sot funksionojnë 8 njësi kimioterapie në 8 spitale rajonale të vendit, më konkretisht: Shkodër, Lezhë, Durrës, Elbasan, Fier, Berat, Korçë e Vlorë. Së shpejti do të hapet edhe punkti i ri i kimioterapisë në spitalin Memorial të Fierit, duke e çuar kështu në 9 numrin e rajoneve ku sot ofrohet kimioterapia në shkallë vendi. Këto nuk janë thjesht ambiente fizike, por janë shërbime të strukturuara, me staf të dedikuar, me kapacitete reale trajtimi. Po marrim masat që të gjitha këto njësi të kimioterapisë së afërmi të kompletohen me KAPA. Të nderuar deputetë, Ne po ndërtojmë një model të ri, një model ku pacienti nuk duhet të endet në sistem, por sistemi organizohet rreth pacientit. Gjatë këtyre 7 muajve kemi punuar në disa drejtime. Po shkojmë drejt ngritjes së Institutit Kombëtar të Tumoreve dhe Rrjetit Kombëtar Onkologjik, të ngjashme me modelet më të mira europiane. Instituti do të ofrojë shërbimin spitalor onkologjik, zhvillimin e kërkimit shkencor, por gjithashtu ushtrimin e funksionit universitar në fushën e onkologjisë. Së pari, Instituti do të shërbejë si qendër kombëtare reference për onkologjinë, duke qenë përgjegjës kështu për zhvillimin dhe përditësimin e standardeve profesionale, udhëzimeve klinike dhe praktikave më të mira në trajtimin e sëmundjeve tumorale. Së dyti, Instituti do të funksionojë si institut universitar dhe kërkimor shkencor në fushën e onkologjisë, në bashkëpunim të ngushtë me Universitetin e Mjekësisë, si dhe institucione të tjera të arsimit të lartë dhe kërkimit shkencor brenda dhe jashtë vendit. Së fundmi, Instituti do të luajë një rol kyç si qendër koordinuese e rrjetit kombëtar të shërbimit onkologjik, duke siguruar bashkëpunimin funksional ndërmjet tij dhe strukturave onkologjike në spitalet rajonale dhe vendore. Ndërkohë, Rrjeti Kombëtar i Sëmundjeve Tumorale do të përfaqësojë tërësinë e strukturave shëndetësore publike dhe universitare, të cilat ofrojnë shërbime për parandalim, diagnostikim, trajtim, ndjekjen e sëmundjeve tumorale, si dhe kujdesin paliativ, si në nivel qendror, ashtu edhe në nivel rajonal. Ky rrjet do të mundësojë standardizim të trajtimit, unifikim të protokolleve, shkëmbim informacioni dhe ekspertize, ulje të nevojës për udhëtime drejt Tiranës. Për hartimin e kësaj strategjie kemi përgatitur një analizë të thelluar mbi shpërndarjen e sëmundshmërisë sipas rajoneve, kapacitetet në nivel terciar dhe rajonal, si dhe nevojat për investime në infrastrukturë, pajisje dhe barna. Ngritja e nivelit të shërbimit, standardizimi i tij edhe në nivel rajonal. Kemi bashkëpunuar shumë ngushtë me Institutin Kombëtar të Tumoreve në Milano për të unifikuar skemën e trajtimit të sëmundjeve tumorale. Është bërë një punë intensive me të gjitha shërbimet e QSUT-së, me ekipin e mjekëve të Institutit të Tumoreve në Milano janë miratuar në bordin e tumoreve të QSUT-së 38 protokolle për trajtimin e tumoreve solide dhe hematologjike. Dua të theksoj se këto protokolle janë të harmonizuara plotësisht me praktikat më të mira ndërkombëtare, në mënyrë që pacientët të marrin trajtim efektiv dhe bashkëkohor. Këtu gjej rastin të falënderoj mjekët tanë të diasporës, që kanë dhënë kontributin e tyre të vyer në hartimin e këtyre protokolleve. Kontributi i tyre është i mirëpritur në çdo hap të reformës onkologjike dhe jo vetëm. Po forcojmë bashkëpunimin ndërkombëtar për të sjellë standarde dhe njohuri të reja në vend dhe, mbi të gjitha, po ndërtojmë një strategji të re për tumoret për vitet 2026-2030. Kjo për të udhëhequr dhe koordinuar në mënyrë të integruar politikat në fushën e onkologjisë. Qëllimi është përmirësimi i parandalimit, diagnostikimit të hershëm, trajtimit cilësor dhe rritja e mbijetesës së pacientëve në të gjithë vendin. Kemi rritur buxhetin për barnat onkologjike, sidomos ato citostatike. Buxheti i dedikuar për barnat për vitin 2026 është 19,5 miliardë lekë, nga të cilat vetëm për barnat onkologjike kemi një rritje prej 1,5 miliardë lekësh. Kjo rritje mundëson zgjerimin e mbulimit dhe garantimin e furnizimit të qëndrueshëm me barna. Lista e barnave onkologjike është zgjeruar ndjeshëm, ndërkohë buxheti i dedikuar për barnat onkologjike pritet të rritet sërish me 1,5 miliardë lekë përmes aktit normativ. Një prioritet tjetër i punës sonë është dhe përmirësimi i infrastrukturës dhe fuqizimi i sistemit me pajisje mjekësore. Më lejoni të sjell disa shembuj. Kemi dyfishuar kapacitetet e kimioterapisë ditore në QSUT, po rikualifikohen 6 punkte të kimioterapive në spitalet rajonale dhe vitin e ardhshëm do të përfundojë rikualifikimi edhe për 6 njësi të tjera me standarde bashkëkohore të unifikuara. Në radioterapi kemi instaluar akseleratorin e tretë, duke e plotësuar shërbimin me tre akseleratorë, ndërsa ka nisur puna edhe për akseleratorin e katërt në shërbimin e neurokirurgjisë në QSUT. Gjithashtu, po punojmë që ky shërbim të pasurohet së shpejti edhe me brakiterapinë. Theksoj që ky investim total plotëson tërësisht nevojat kombëtare për radioterapi, konform standardeve europiane të trajtimit të pacientëve me radioterapi. Në lidhje me PET-CT-në, sikurse e kam sqaruar edhe gjatë fazës së miratimit të buxhetit 2026, jemi duke punuar ngushtësisht me Agjencinë Ndërkombëtare të Energjisë Atomike jo vetëm për blerjen e pajisjes, por për krijimin e një shërbimi, për trajnimin e ekipeve mjekësore, sepse kjo kërkon shërbim të specializuar. Pranë shërbimit onkologjik është ngritur, gjithashtu, Breast Unit, një strukturë multidisiplinare që ofron shërbim të integruar për pacientët me kancer të gjirit, sipas standardeve europiane. Qasja ndaj kancerit nuk mund të kufizohet vetëm te trajtimi. Parandalimi dhe depistimi i hershëm janë hallkat kryesore, pa të cilat çdo strategji mbetet e paplotë. Gjatë këtij viti kemi punuar edhe në drejtim të depistimit dhe parandalimit të kancerit të qafës së mitrës, duke mundësuar futjen e vaksinës HPV 12 valente, e cila për herë të parë u shtri edhe te djemtë. Brenda vitit 2026 do të përfshijmë edhe analizat e genotipizimit për të depistuar kancerin e qafës së mitrës. Risia e kësaj analize është se testimi i kampionëve do të realizohet me anë të një ekzaminimi të vetëm, ku detektojmë praninë e virusit HPV dhe njëkohësisht edhe grupin risk, duke u fokusuar minimalisht te tipet risk 16 dhe 18. Pavarësisht bindjeve politike të gjithsecilit, rezultatet nuk maten me deklarata, por me tregues konkretë. Sipas të dhënave të Regjistrit Kombëtar të Kancerit, për vitet 2015-2024, raporti vdekshmëri-incidencë është ulur nga 67% në 48%, mbijetesa mesatare është rritur nga 33% në 52%, vdekshmëria nga kanceri për grupmoshën 30 deri në 69 vjeç ka shënuar një ulje me 5,6%. Këto nuk janë shifra të izoluara, janë prova konkrete, janë fakte që sistemi po funksionon më mirë, më shumë diagnostikim i hershëm, trajtim më efektiv dhe një organizim më i qëndrueshëm i shërbimit. Të nderuar deputetë, Në lidhje me çështjet e tjera të ngritura në këtë interpelancë, dua të jem e drejtpërdrejtë dhe plotësisht transparente e korrekte me çdo qytetar. Për sa i përket disponibilitetit të barnave, po punojmë intensivisht në disa drejtime. Sot në QSUT nuk mungon asnjë bar. Asnjë bar. Sot në QSUT nuk mungon asnjë bar. Rritja e buxhetit të dedikuar për barnat, veçanërisht ato onkologjike, nuk është thjesht një tregues financiar, por një angazhim konkret për të zgjeruar mbulimin dhe për të garantuar një furnizim të qëndrueshëm dhe pa ndërprerje për pacientët që kanë nevojë jetike për këto trajtime. Përmirësimi dhe unifikimi i protokolleve të trajtimeve onkologjike përfaqëson një hap të rëndësishëm drejt standardizimit të kujdesit, duke mundësuar një planifikim më të mirë dhe një akses më të qartë, më të drejtë dhe më të barabartë të pacientëve në trajtimin me barna. Në mars të këtij viti, për herë të parë pas 12 vjetëve, është ndryshuar metodologjia e përcaktimit të çmimit të barnave. Kjo do të sjellë disa përmirësime thelbësore, si krijimi i kushteve për hyrjen në vend të barnave të reja dhe ato inovative, që do të garantojë një furnizim më të qëndrueshëm dhe do të ulë riskun e mungesave. Pra, një treg më funksional dhe të qëndrueshëm farmaceutik. Në lidhje me çmimet e barnave, duhet të theksoj se nuk ka pasur rritje të çmimit të barnave gjatë vitit 2026. Përkundrazi, në disa raste ka pasur ulje të çmimit, si rezultat i një metodologjie të përmirësuar, e cila bazohet në standarde europiane dhe në zbatimin rigoroz të legjislacionit në fuqi. Forcimi i sistemit të furnizimit dhe menaxhimit të barnave përmes përmirësimit të planifikimit, rritjes së transparencës dhe monitorimit të zinxhirit të shpërndarjes, me qëllim shmangien e mungesave dhe disponibilitetit në kohë. Këto masa, të marra së bashku, synojnë të rrisin aksesin, të përmirësojnë cilësinë e trajtimit dhe të garantojnë që çdo pacient të marrë terapinë e duhur, në kohën e duhur dhe sipas standardeve më të mira. Një tjetër çështje e prekur nga deputetët parafolës ishte shërbimi laboratorik. Ky shërbim, i ofruar përmes partneritetit publik-privat, ka sjellë një ndryshim të dukshëm në standardin e diagnostikës laboratorike, duke rritur ndjeshëm cilësinë dhe gamën e analizave të disponueshme për qytetarët. Nga një paketë relativisht e kufizuar, që ofrohej më parë me rreth 100 analiza në spitalet universitare, por dhe më pak në ato rajonale, sot ofrohen 164 analiza, rreth 70% më shumë, në mënyrë të unifikuar në të gjitha spitalet pjesë e kontratës. Zgjerimi i gamës dhe standardizimi i shërbimit në 18 spitale publike përbën një hap të rëndësishëm drejt barazimit të aksesit dhe rritjes së cilësisë së diagnostikës në nivel kombëtar. Për sa i përket planifikimit të volumit dhe buxhetit, ka qenë ndërtuar mbi bazën e të dhënave historike të përdorimit të shërbimeve dhe projeksioneve të kërkesës, siç është praktika standarde për kontrata të tilla. Megjithatë, është e kuptueshme që nevojat reale të popullatës janë dinamike dhe mund të tejkalojnë parashikimet fillestare në periudha të caktuara. Pikërisht për këtë arsye, sfida nuk lidhet me mungesën e shërbimit apo të gamës së analizave, por me nevojën për përditësim dhe përshtatje të vazhdueshme të planifikimit financiar dhe volumetrik, në mënyrë që ai të reflektojë më mirë kërkesën reale në terren. Është e rëndësishme të sqarohet për të gjithë qytetarët se shërbimi nuk ndërpritet në asnjë moment. Kontrata parashikon një planifikim mujor të volumit dhe buxhetit të analizave për çdo spital, bazuar kjo në historikun dhe nevojat e parashikuara. Në momentin kur arrihet rreth 75% e këtij volumi, koncesionari njofton strukturat drejtuese përkatëse, si një mekanizëm monitorimi dhe menaxhimi të përdorimit të shërbimit. Në këtë fazë shërbimi vijon normalisht, por prioriteti u jepet analizave urgjente dhe atyre të domosdoshme për vendimmarrje klinike. Kjo do të thotë se në raste të caktuara mund të shtyhen disa analiza rutinë, por në asnjë rast nuk cenohet ekzaminimi, diagnostikimi apo trajtimi i pacientit. Pra, çdo pacient që ka nevojë për analizë në funksion të diagnozës apo trajtimit, e merr atë pa ndërprerje. Ky është një mekanizëm menaxhimi për të garantuar përdorim të kontrolluar dhe efikas të burimeve, pa prekur shërbimin thelbësor. Në vijim, institucionet janë duke punuar për përmirësimin e planifikimit, në mënyrë që ky balancim të jetë edhe më i harmonizuar me kërkesën reale në terren. Në të njëjtën kohë, po forcojmë mekanizmat e kontrollit në spitale për të siguruar një funksionim më të mirë të shërbimit. Të nderuar deputetë, Është e lehtë të thuhet që sistemi nuk funksionon, është më e vështirë të ndërtosh një sistem që përmirësohet çdo ditë. Sot nuk jemi në një situatë perfekte dhe nuk e pretendojmë këtë, por jemi në një drejtim të qartë dhe kemi hedhur hapa konkretë për të kaluar nga një sistem i përqendruar dhe i mbingarkuar, drejt një rrjeti kombëtar më të drejtë, më të aksesueshëm dhe më cilësor. Dhe në qendër të këtij transformimi nuk është institucioni, nuk është politika, por është pacienti. Ky është standardi që kemi vendosur dhe ky është angazhimi që do të vazhdojmë të mbajmë. Ju faleminderit! Zoti Hoti, në mbështetje të nenit 96, pika 5, të Rregullores, mund të shpreheni lidhur me përgjigjen e ministres, 15 minuta.